Jo, unë krejtë. S'kena bë më në i lojë ti babale të fortër. Ti me mua? Nuk kam njerëz tash unë sa hapa ro. Lekët, o çuna, nuk ja çoj lekët atij do në vllai për arsyen e siç e ngjove se ai do me bë si ke violin duket. Fizi. Ti ja pa audienca. O zak, nuk kena bëj valla, unë ngjove gjë gjë. Po si çoj unë këtë lekët me më thonë do të çajër, çajni të thënë ju, çam dini më rrot kari. Nuk çan o plak, jo se nuk çan, ti për ta bëj këtë shar, nuk çan o vlla. Më burri, le ai në burg, pari trapi në burg tani. Dhe po e tha i fjalë. Ah, nuk ka pse të çaj, tash i e kemi shok, po le, nuk e vlen me u diskutu më beti, o vlla. Se unë i thash unë di aty se ai futëm në live, thash o vlla, do të gjesh me njerëz dhe ika unë thash, e kupton? Edhe i thash, lera vlla, më bet, e kupton se s'ja vlen. Po jo, më qa Ferrarash mora unë, se pse s'flet për Fabion e, ja po si jam ma bytha. Ja, më se s'ka lidhje vlla, po ha, se ma bytha me fol për Fabion. E mira është me fol po flet ajo avion aty jo ato, po ishte edhe Fabio aty, pse s'flet në emër të Fabios, apo s'ta ma. Ore po nëse ai s'pati gjë me Fabion o zemra, ai pati me ty që ti të Fabio ishte duke loz aty me mur. Ore o zak, ai theti gjë gjë tani. Tani sa se Fabios aty. Apo ka frikë. Më gjë pak, më gjë. Ai ishte ma beti këtu. Shifallet e tuja bë burg aty në lera aty. Ishte ma beti te 500 euro që është. Rëp, rëp nuk vejmë asnjë në rrefene o ti babalet me rëp shje kush do qoftë. Po am burg, o çun me halle, ne unë mu me eni mu, ai tani bë si gangster. Se edhe kur je hallexhi nuk mund të bësh dot gangster me një që të ndihmon, si sa do i ndihmë të vogël me të dhënë. A kupton? Një që të ndihmon rëp te motra, i kërkon ndihmë mos i bë si gangster. Në gjë pa si që më beti. Ma beti ishte këtu o gëzak tani. Ta sqarojmë si që më beti që më mërzit ai, e kupton se në për çfarë nuk ka çfarë për zotin. Ishte këtu që u futën live atë ditë, e kupton, më the o babale do të tregoj ty. Unë atë ditë kam qenë super i pim, o vlla, kam qenë raket fare, bu ti e di vetë, bu kena fol me privat. Po e di më që ishe i ta, po them vlla, unë prapë e nimova vlla, ça do ti më të hyn live, unë them njerëzve të mi gjujini këtij dërë, ça do më ndihmë më të madhe ti. Tani, edhe një herë. Ai i tha vetëm te 500 se më tha Kozakun live do ta nis, as ma nisi, kaq. Kjo jo, më kisha më nisur 500, no vlla, unë i kam thënë atit edhe pa qenë ky muhabet. Po kur të kesh hall, më shkruaj në herë. Se me që je në burg. A kupton? Jo, nëse po ha bu tash se mërzitëm. Ore, po tak, mërzitemi, për zotin mërzitemi në herë të mrena se s'dim çfarë themi, për zotin e madh, o vlla. Po më po, bu. E kupton. Me të them drejtën, se s'ja vlen me u zënë për zotin. Vokale tu bë gjas me si ke violi. Aman rbu, o shoku, nuk hajmë bar rëptër. Familje. Lërë tash, e kupton, ti me ke violin e pajtu. Më bu, po. E kupton, nuk ja vlen, se s'ja vlen, o vlla, nuk ja vlen të dashë për ditë shamë me njërin, shamë me tjetrin, s'ja vlen për zotin e madh. Burra, ti tjetrit vjen me të mori Ferrarin. Se si tu Fabio, ti, se dhe Fabio ishte aty. Apo s'ka marrë. Fabio si qyta unë, se mu që trurin si qyti ai, o vllai. Po pak rëndësi ka, ishte tu los dhe Fabio aty. Po s'ka lidhje, bu sa ishte lojë me dënime vlla. Ai ishte lojë me dënime që u bë, kupton? Unë humba dënimin, vata e gjujta vlla. Për çfarë t'ia them unë? A humba, vata e gjujta. Pranoj herë gabimin, thot, po s'jam erë gabim, se me qenë gabim, them jam gabim unë, se s'ka një gjërë. Gabim është ai e daku. Po nëse të kulcën tu këtë muhabet po kot me që hynë e ti rëpt edhe po të shkujtën best friend. Po po s'ja vlen apo po herë. Daku. Ja vlen me diskutu si muhabet të më burë, kupton. Do është më mirë me futu në WhatsApp o vlla e. Çat kam e gjë borxhi jo. I ka vlla më lërë hat ti punta dhe punë, kupton. Mos e ba. Hala.